Znači, halo? Halo, da li si na meni, ja? Ja sam sa tu nas. Ja, mislim, mislim. Ja sam u bikini, znači prvo sam nam znači reći preći studiju. Apsa sto, Allaha nagradil ti, Arabi. Vau, s'u adi gjelo këtar pjoll për si ka fava da ne kardali kone në telefonu me që halla gjenum. Ako, a shunol të vopshe, shem ha bërda për televizor këtar di qëll përse, shunol të gana ka vërë. Bala. Okej, ama samo të shkurip që lava nile më khemi s'ka ma një arë. Bekim? Ashtë. Ai gjelo këtë nuk ku farë. Qërë ma gjallali këtë cara ka i zadërgjivë, të se mati misti në prala këtë dika qëra politika, së takë fërla. Wallahi na, dikab së ma i shpetë, sa mu kala love, ka i qida vlinë, dikab da një ka resen gjëja mende, gjanë e sarsi. Të reslea, të ere ka në stabilë për i buqisë, o dhe një reslea ka, onda ka lava verë broj, majla që, broj za Evropi. Samo të rudova një brëzina, na i në shtip shkuri. Bekim Gushan, ja? Bekim Gushan, të pëse që në të në komentar? Vajzhi, ajtë bi qalma gjë, ndë ka për t'i fëtut. Afsastu. Aleikum salam. Çerin halali, çerin çer halali sosu murayım giyatı çıra.